Nomer Malli, Gilberta përlodhet kur kujton Ilirin. Iliri dhe Gilberta ishin një prej çifteve më simpatik që u krijuar gjatë qëndrimit në program. Ato gjithashtu dolën jashtë programit bashkë, si dhe zyrtarizuan lidhjen e tyre me prezantimin e familjarëve dhe një fejes. Të gjithë menduan se lidhja e tyre do të zgjaste, por si duket, çifti i dha fund romancës dhe mbi të gjitha nuk i kanë kursyer as pak thumbat dhe akuzat kundrejt njëri tjetrit. Së fundmi, Gilberta ka qenë pjesë e një emisioni ku ndau diçka më shumë në lidhje me historinë e saj me Ilirin. Filloi një lloj distance dhe unë nuk e doja, po e shija e lash të lirë. Nuk i di tamam problemet që ai kishte, është shprehur ajo, duke shtuar se komunikimi kishte qenë problemi kryesor. Teksa shihte momentet nga intervista e fundit me Ilirin së bashku, u vu re se ajo u përlot. Më mbushën dhe pak syt me lot kur e pash, sepse të mërmalli për gjërat e bukura, të mungojnë gjërat e bukura. Ishte një histori e bukur, është shprehur Gilberta.